Por ajo që është fakti pa mohueshëm dhe një bindje që e kanë besimtarët se drejtësia është prezente në çdo dispozitë dhe në çdo rregull të islamit, i cili ka zbritë apo është kar nëpërmjet shpalljes për me vendosur drejtësinë e përgjithshme në jetën e njerëzve. Nëse për ta kuptuar këtë, duhet ta kuptojmë se drejtësia nuk është e njëjtë me barazinë. Dikush mendon se drejtësi kemi për qëllim barazi. Jo, barazi është diçka tjetër, drejtësi është diçka tjetër. Andaj Allahu dhe xhelal më tepër flet për drejtësinë sesa për barazinë. Sepse në shumicën e rasteve barazia bëhet pa drejtësi. Se nuk mund të barazohet për shembull fëmia me prindin ose vllau me prindin. Vllau është vllau. Ose në forma të ndryshme, sikur që është barazia gjinore te na që përmendet më shpejt, që në fakt është pa drejtësi në shumë raste. Kur ti mundosh të barazosh gjinin femror me gjinin maskullor që Allahu e ka dallu, edhe nga ana e detyrave, edhe nga ana e përgjegjësive, edhe nga ana për shembull të ritualeve, të ibadetit. Diçka që është te maskulli, sikur që është çështja e namazit, çështja e xherimit, te femra dallon. Nuk mund të quhem me këto barazi, po bas të drejtësisë, Allahu nuk e ka ngarkuar.